Sot do të flasim për ekonominë konkretisht, për përmirësimin e klimës së biznesit, me të cilën do të dalë edhe në një raport gjatë ditës sot me Oda Ekonomike Gjermane në Kosovë. E pikërisht për të diskutuar për këtë raport dhe për këtë lloj klime, e kemi të ftuar sot këtu drejtoreshën ekzekutive të kësaj Ode, Nora Hasanin. Nderoj me falëndeshëm për kohën. Mirëmëngjes, faleminderit juve. Si është gjendja ekonomike në Kosovë? Sa ka interes të jashtëm të investojë në Kosovë aktualisht këtë vitin 2024 që jemi ose 2023-ën? Unë vazhdimësi po spjegoj që prej pandemisë edhe për shkak të rrethanave të reja, se kemi një rend të ri botëror, për shkak të luftrave që pëndodhe në ndryshimeve të mëdha gjeopolitike, ka arë një realitet i ri. Ne kemi vrejt një shtim të interesimet në veçanti të kompanive gjermane për komplet rajonin e Ballkanit Perëndimor, sepse edhe gjatë pandemisë po dhe tash po ballafaqohen me vështirësitë mëdha, në zinxhir të furnizimet, edhe sa i përket aspektit sigurisë, dhe një para 10 viteve, kërkush nuk kesh mujtë me paramendu një situatë tilë se që kemi tash në gjithë botën, edhe po përpichen me gjithë zgjidhje. Kosova, si kurse edhe vendet tjera të rajonit, është të mundu me ofru zgjidhje, që me shkurtu këto rrugë për kompani gjermane, qofë nëse janë kërkim të furnitorve potencial këto, qofë nëse janë të interesum për me investu. Kemi ndigju shumë shpesh këtë konceptin nearshoring, thot që të zhvendose një pjesë prodhimit në vendet e Ballkanit Perëndimor, ose edhe të kontraktojnë kompani që të prodhojnë për ta ose të ofrojnë shërbime. Do të ka interes nga kompanitë gjermane që të ofrojnë ose një lloj dege ose diçka, një pjesë të prodhimit në Kosovë? Ashtu është, po. Ne do të thotë e analizojmë këtë, ka raportet ndryshme që më publiku prej instituteve edhe evropiane, po edhe ne do të kemi vrejt prej punës, prej kontaktit që kemi, po edhe prej statistikave që i gjeneron Banka Qendrore e Kosovës, që do të thotë është rritë interesimi për Kosovën. Vjetë kemi pas i kun 849 milion euro investime të huja direkte, ku 190 milion euro kanë qenë direkt prej Gjermanis. Nëse analizojmë kërë tradicionalisht të investime të huja direkte, mbra pa ty në fshirë diaspora jonë, ju e dini që jënë mbi 500.000, jënë fakt 542 mi persona që jetojnë në Gjermani që kanë priardhje nga Kosova, që në bashkëdhëtarë tanë, edhe këta, do të thotë, shumica investimeve të huja direkte akoma është të dominu në sektorin e patunshmërive. Mirë po që ka kemi vrejt vjetë është që ka një diversifikim, të thotë ka investime edhe në prodhem, ka investime edhe në sektorin financiar, e kjo po na gëzon shumë, se këtu po e vrejmë, të thotë që është duke ndodhë këtë trendi i nearshoring. Thotë edhe ne si OD jemi adresa e parë investitorve gjerman që vinë Kosovë, edhe kemi pas kontakt më të shtu me kompani cilat janë interesu për Kosovën, po dhe me kompani që në fund kanë investu në Kosovë. Jo, në këtë rast e keni raportin e dytë për këtë çështje, për përmirësimin e klimës së biznesit dhe rritja e investimeve. Cili është qëllimi i këtij lloj raporti dhe sa do të jetë krahasuar me raportin e kaluar? Nëse kemi dëshirë që tërheqë ma shumë investitor, gjithmonë duhet të analizojmë se cilat janë ato barjera që po e pengon një gjëtil, ose që ka mundi me bu ndryshe për me promovu ma mirë potencialin e Kosovës, edhe kjo është një roj klasik që i kanë gjitha odat, veç anti këto odat që janë bilaterale si kure jona, thotë ne analizojmë me antarë tonë, të kemi klasterat ndryshëm, ku antarë të japin direkt rekomendime, që është me përmirësu klimën e të bërit biznes, cilat janë ato ligje që duhet me ndryshu, cilat janë ato barjera administrative që duhet me u largu, edhe si o të thotë kemi publikime të ndryshme. Publikime me cilën përdalim sot, ashtu si që thate dhe ju, është publiku në 10/2022-ës, edhe tash do të thotë po analizojmë se çka ka ndodhur prej 2022-s deri më sot për me i adresu ato kërkesat që kanë qenë të identifikuar atëherë. Analiza bëhet me bizneset direkt, me sa kompani nëse? Analiza është kryer nga German Economic Team. German Economic Team është pjesë e Berlin Economics, është një kompani konsulente gjermane, e cila vepron në vendet të ndryshme dhe jep konsulencë në vendet të ndryshme në kuptimin që Moldavion aktiv në Gjeorgji, në Ukrajin, po edhe në Kosovë, edhe ata me mandat të Ministrisë Ekonomisë të Gjermanisë, pra i përkrahin qeverit e vendeve përkatse për me reformu
do të thotë në këtë rast në Kosovë, analizojmë politikat ekonomike, cilat reforma mundet me u bo që Kosova me pas zhvillim më të hafshëm ekonomik, e do të thotë kjo është një partner i joni, i cili për neve bashkë me kompaninë e tyre partnere lokale Rex Consulting, kanë analizu cilat janë këto vështërsit. E tash të dalim të rekomandimet edhe të mënyra se si është hartu kjo raport. Do të thotë janë intervistu kompanit antarët Odës, Oda aktualisht përfaqëson mbi 200 kompani, cilat janë kryesisht kompani gjermane. Pra tek 200 kompanit është bërë kjo lloj analize për punimin e dhënave që më pas më dalë me këto rekomandimet tona antarë, cilat janë kompani gjermane ose kompani kosovare që eksportojnë madhra ose shërbime në Gjermani, që kanë pra këtë lidhen direkte me Gjermanin, edhe janë intervistu, ka pas intervista kvalitative me përfaqësues të kompanive të sektorëve të ndryshëm, po edhe ka pas anketa. Edhe është dalë me disa rekomandime, ky raport i 2022-s e sot në prezencë të ambasadorit gjerman me kolegët prej German Economic Team që kanë ardhur enkas prej Berlinit, po edhe me përfaqësues të Ministrisë Federale të Ekonomisë edhe Mbrojtjes Klimatike, jemi këtu në Klan Arena për me analizu se çka ka ndodhur prej 2022-s deri sot. Sot vështërsitë që janë identifikuar atëherë për bizneset që janë veçën Kosovë, që kanë investu, që janë gjermane, janë ndërlidh me për shembull rimbursimin ose kthimin e TVSH-s, janë ndërlidh me vështërsisë që kompanitë cilat kanë për panelet diellore, për mbrojtjen e të dhënave, a ka përmirësim të asaj, apo s'do me dalë hisë të rekomandimet, s'do me lanë ekskluzive për ngjarjen? Do i la ekskluzive, po për shikus, të thotë, jenë identifiku 4, hajde ta quj, fusha cilat kërkojnë për mirësim, që jenë kështë ma afat shkurte, ku mundet me u ndërmarë ndryshime më të shpejta, edhe pasta jenë identifiku edhe 3 fusha që marim pak ma shumë kohë. Ato njëna prej këtë në trive është për shambull reformime dhe përmirësimi sistemet edukimit profesional. Dhe nëse kjo është diçka që do me thonë të këtë edukimit profesional, sepse edhe raportin e kalum është vrejkje mësë përputhja e shkollimit me nevojën e kompanive. A është ende relevante? Po, kjo është akoma relevante, mirë po që ka do të shpallosim pak ma vunë, e më ndej dalim edhe me konkretisht rezultatet që janë arrit nga qeveria, se ne i adresojmë të qeveria, pasaj qeveria me gjitha agjensit vartës e duhet me punu në drejtim që mi përmirësu këto. A janë korekt me qënëse përmenën qeverinë, se tim pas teme, a janë korekt qeveria që me i marë parasysh të rekomandime? I marim parasysh rekomandimet. Në këtë rast, të thotë, në veç që anti pse kanë bashkëpunim shumë të ngusht me German Economic Team, se German Economic Team është këtu për qeverinë Gjermane, për me përkrahë qeverinë e Republikës Kosovës. Edhe që kanë akzonë shumë është që prej këtyre 7 top prioriteteve, kanë dalë 22 rekomandime shumë konkrete, edhe nëse cilën ka program. E sot gjatë raportimet që do të kemi, do të analizojmë se qëfar loj progresi ka. Do të kanë fillu me u implementu masat nërëshme për me përmirësuat problem, apo ka iniciativa për me reformu sisteme. E ta është këthejme shumë shpejt e edukimin profesional, se ka shumë tema e pakohë. E qeveria Republikës Kosovës është duke pilotu sistemin edukimin profesional dual. Kjo është diçka për gjitha ta që kanë jetu në Gjermani ose njofin prej vendeve gjermanisht folëse, është një sistem shumë i sukses shumë atje, ku do të thotë është një bashkëpunim shumë i ngushtë ndërmjet bizneseve, shkollave profesionale edhe odave. Do të thotë shkollat profesionale, këtu po flasim për nxënësat e shkollave të mesme profesionale, ku është do më thonë shkollimi 3-vjeqar, nuk i përgadisim vetëm në shkollë në zanësat, po ata kryin edhe punën praktike direkt në kompani. E kjo është duke u pilotu tash në 12 profilet ndryshme, ne përshohim që është e sukseshme edhe pse është filimi, edhe njëse për me pa sukses në plot, duke mi prita ato 3 vite që me dëvërtet me dojnë zanësat e parë, po në këtë mënyrë të thotë kompanit e kanë mundësin që me punu direkt me nëzënësa edhe me amësu procesin e punës. Në këtë forme kanë një punëtor potencial që është 3 vjetë në mranda kompanis edhe në fund nëse aj nëzënësi ndihët rahatë dhe mundës me vazhdo punësimi. Mundës me atë kulturën e po, e idea është gjithmonë me imbajt ata dhe me i punësu. Tëtë kjo është një mënyrë se si mundemi me zgjithë këtë që përmendit edhe ju diskrepancën që kemi ndërmjet kvalifikimeve që i ka rinja jonë edhe kërkesave që i ka sektori privat, edhe kjo është diçka që kërkojnë kompanitë unë antarës, se shumica kompanive penges për
për zgjerim, për ekspandim, nuk e kanë qasin financa, apo e kanë më shumë si mungon fuqia e kvalifikuar punëtore, për ato profilet që kanë nevoj, edhe kjo është një mënyrë se si mundet me ozgjith kjo ndër tjera, shku edhe ne si odi jemi shumë aktiv për me promovu edhe të kompani tona antare, po edhe... Nga raporti 2022 të thuhet që shumë të rinjë të talentuar larguhen nga Kosova. Po. Çka është halli i kësaj, si mund të zgjidhet, cilat janë rekomandimet? Bile është Gjermania që po i hap dyrt më shumë për shumë sektorët të Kosovës. Çka po ndodh, si mund të bëhet një zgjidhje për që të rinjë të anë të kualifikuar të qëndrojnë këtu? Kjo është një pyetje që kërkon një përgjigje kogja komplekse. Arsyet nuk janë vetëm që dikush po i shtyn me u largu prej Kosovës. Janë edhe arsyet që një shtetë tjetër po i tërheq. Gjermania ka një munges jashtëzakonisht madhe të fuqisë punëtore të kvalifikuar, edhe ka një hy ligje në fuqi atje, cilat e mundësojnë që të bëtë ky emigrim në Gjermani ma i lehtë. Të thotë, janë këta faktorët që që quim pull factors. Mirë po saj për këtë faktorëve në Kosovë, unë mendoj që tash edhe sektori privat ka fillu me i rritë pagat, që me i bo vendet punës edhe këtu ma atraktive, që këtu kanë fillu disa procese të reformave, si që përmenda dhe sektorit të edukimit, që janë transishme, se në fund të ditës është gjithmonë vendim personal, se në shkom për arsyet ndryshme, edhe nuk bën me haru që migrimi është qarkor, ne kemi gjithësi persona që e shojnë vetën dhe të ardhme të rëmë një shtetë tjetër, po kemi edhe të tilë që kthehen, edhe që hapin qoftë biznese në Kosovë, po qoftë edhe që të thotë kthehen prapë në atë dhionë vetë ose në vendin e origjinës prindve. Këtë lloj raporti... Edhe sillen ato përvojat, kulturën e punës që kanë marrë. Këtë lloj raporti keni koincidu me bu bashkë në kohën jo të matë mirën buhet për çështjen e sigurisë në Kosovë. Ka qenë raste i Banskës, agresionit, pasiguria, deklarimet politike, rreziket, rreziqet nga ndonjë lloj sulmi tjetër. Sa ka ndiku kjo tek perspektiva e bizneseve që të investojnë në Kosovë? Kjo tema e sigurisë nuk është vetëm diçka lokale. Natyrisht që ne kemi rastin ku me të vërtet kemi prodhu lajme të ndryshme në media ndërkombëtare për shkak të veriut, për shkak të situatës me Banskën, mirë po në këtë moment, kër po flasim, ka konflikte dhe luftra tjera që janë duke ndodhë në botë, kështu që tema e sigurisë është bërë top prioritet kudo, jo vetëm Kosovë. Tema e sigurisë është bë një pyetje që ja parashtrojnë bizneset kudo në botë, jo vetëm për Kosovë. Edhe kjo është një realitet i ri, më cilën kompanit është po duhet me u balafaqu, me bo analizat në ndryshme të riskot. Gjithsesi që lajmet për një luft të mundshme në Kosovë e kanë vështirësu punën tonë, dhe të thotë kompanit gjermane cilat veç janë këto, cilat kanë edhe drejtar të deleguar këto, e kuptojnë që nuk ka ndo një risk eminent, e dim që konflikti është izolum vetëm në veri, e kuptojnë edhe komplet prapavin historike dhe politike, nuk është që ata ju në të shqetsum, se është që apse kanë ardhë në Kosovë, të thotë është që këto po mundet me bo biznes, që këto kam pas mundësi edhe me urit. Praktikisht nuk është që po i pengon investitorët, sëpse edhim pak a shumë realitetin në pjesën tjetër të Kosovës. Po si kur neni që jemi këto edhim realitetin realisht. Mirë po, vështirë bët atëherë kur flasim për kompanit të cilat janë interesu për rajonin edhe për Kosovën konkretisht, po cilat nuk e kanë do një loj lidhje me vendin, ose që s'kan qenë asë njëherë fizikisht prezent këto që për me pa. Sfida ma e madhë është që shme i sil delegacionë Gjermanë në Kosovë. Momentit që vinë këto, sërëzisht nuk kemi pas kur përvojat këshia që me thanë jënë dëshpru ose në gjajshëm, se imajën nuk e kemi atë që meritojmë. Kosova meritojnë një imajë shumë atë mirë sësa që ka në rafshën globalën veçanti në raport me vendet të bëjës. Si të ndërojmë këtë imajë? Këtë imajë... Sile është rekomandimi juaj, zë sigurisht i një parë edhe në raport është, edhe ne në vazhdimësi si otë punojmë këtë drejtim. Dhe të thotë, ne përmundohme me ndru imajën të tregu storje të suksesit edhe të i përmëvu vetë bizneset. Kemi atë filozofin otë që ambasadori ma i mirë Kosovës është ndërmarsi, se nëse, po e zamë onë, nëse një përfajtësusi qeverisë Kosovës ju fletë se sa mirë është Kosovë atë cilat ju në ato kushtet, pëse ja vlenë me investu, gjithë mund e kemi me një farloj rezerve, se mund më supozu që okej, këta paguhen për me bo këtë punë, edhe e kanë këshën agjen ditore. Mirë po kur një ndërmarës, qoftë vendor, qoftë i hu që ka investu këto, i të regon arsyet pëse ka ardhë në Kosovë, se atë jonë ato përparsit,
pse vazhdojnë tutje me qëndru këto, se kemi edhe sondazhe tjera që i bojmë, ku dhe gjithmonë që rrëth 80-85% gjë vit, kompani gjermanë që kanë investu këto, thonë që kishë investu prapë. Dhe të thotë, kjo është një sinjal me të vërtet i mirë, që ka i kemi problem është imajin që i kemi nga jashtë. E qështë i sielim këto delegacione, i sielim të enzit pikrështë këtë kureshtje. Ne jemi kogja proaktiv, si odve të ju shkrujmë odave dhe partnerve atje, kemi organizu së fundi edhe një event informativ me kompani në një qytet në Gjermani, në Göppingen, bashkë me odën ekonomike atje, ku kanë marë pjesë përmi 50 kompani gjermane, edhe kemi nëzi që me ardhë në Kosovë, se në tetore organizojmë një forum ekonomik gjermanë në Kosovar. Mirë po, me të vërtet, ideja është që t'i sielim këto, që t'a shonë si është realitetit, t'a kuptonë që nuk ka të një risk saj për këtë luftës, edhe që t'i bindim që me të vërtet ka potenciali dhe avlen me investu këto, se në krahasim me rajonin, dhe të thëtë nuk jemi të qëndru. Po, pikrështë e krajoni, si është situata, sa kanë interes në krahasim me rajonin bizneset gjermane në këtë rast me investu në Kosovë para Shqipërisë, Malitësi, Maqedonisë, Sërbisë, apo cilë dhe qëftë shtetë tjetër në aja? Vesh, po e marrë një shifër për me ilustru sa është interesimi i matë për Sërbinë. Dikon 80.000 vane pune e në kryu vetëm prej investimeve të uja direkte gjermane. Mirë, po pse ka ndodhë kjo? Na duhet gjithmonë me pas parasysh edhe këto zhvillimet historike. Edhe në kohët Jugoslavisë, Beogradi ka qenë qendra dhe është villu ma shumë në krasim me Kosovën. Me ndej gjatë luftës këtu shkatru jarëzakonisht shumë edhe ato pak fabrika që i kemi pas. Edini, do të thëtë startin e kemi pas të keqë dhe kemi qenë disfavor. Jemi në disfavor e pëse si jemi antar ato këbës, që si jemi në nëshus marveshjive të ndryshme. Edhe jo pëse kjo varet nga ne, po pëse jënë do të thëtë këto faktorët politikë që edhe nasis si sektor privat së muna me indiku. Edhe gjithësësi që ka lut një rol të madhe dhe jo stabiliteti politikë që e kemi pas në kalumen, që nuk ka pas koordinim në fushatat ndryshme, kuptim që institucionet në Kosovë të flasin me ose të shkëmbehen. Këto ka dalë prapë si një rezultatin një studimit që i kemi bo në 2020-ën, ku kemi analizu se cilat janë këto pengesa që më tërheq ma shumë investime nga diaspora në Kosovë. Do të thotë, neve na nevojitët një fushat gjithë përfshirëse, në kuptimin që tjenë të involvum, jo vetëm institucionet qëtetnore dhe agjensit e Kosovës, po edhe ODAT, po edhe shoqatat e diasporës që i kemi, që kanë biznesa antare, qoftë në Gjermani, qoftë në venet tira. E përmendë të qështin e diasporës, a enkas diaspora mirët me investime, apo sa është i vështirë me investu një Gjerman, pure Gjerman, në Kosovë? Duhem me pranu që diaspora e lunë një rol shumë të mirë, edhe ata në ambasador tanë, përshkak se edhe investimet që përmendët ju pure Gjermane, gjithmonë një nëzit nga një bashkëaktetarë. Për shambull, kemi këtu kompani që në Gjermane që në IT-së, ose një kompani prodhuse Gjermane që po prodhën tash pjesë për autoindustri në Gjermane, është një investim strategik. Fabrika është hapë në Obileq, edhe vesh ka fillu prodhime, shumë shpet fillu me prodhu në seri. Tash të në taman investime Gjermane më kapital Gjermane, ku është kompania AM në Gjermani, nuk ka ndërlidhe direkte me diasporën, mirë po indirekte po. Do të të luajnë një rol diplomatik diaspora ju. Është qoftë një punëtor që punan për kompanin AM, është qoftë një mik i diku që është menajment, që të thotë që, okej, Kosova e ka qëtë potencial, edhe këtu në është qëtë pëse duni me analizu edhe konsideru Kosovën, edhe pas taj natyrisht që kompani Gjermani... Për fond, dy pytjet shkurta për shkak të kohës, qka po bën shteti, qeveria, partit politike, plan programet e partive, ka shi investimeve të uaja? Ne jemi në pritje të ligjit për investimet të qëndrushme. Me këtë ligjit të të regulot edhe pjesa investimeve strategike, po edhe do të themelot një agjensi e re për promovimin e investimeve, e cila si pas këti ligjit parashjet me qenë në zyre të kryeministrit. Edhe me anë të reformimit të mënyrës e si u qasëm e investitorve, është një hap kogja i rëndësishëm ndrejtim që me qenë na më të dukshëm si vend, se jemi nga me gjitha vendet e Balkanit përëndimor, edhe këtu qeveria e Kosovës ka për krahje të jarëzakonshme, jo vetëm prej anës Gjermanëve, në kuptimin prej neve, KFW-s, Gizit edhe ambasadës, se jemi në kontakt vazhdushëm për këtë, po dhe prej partnerve tjerë ndërkomtar. Ne kemi një synim, me bo Kosovën storit suksesit,
edhe kur ta ke një mision t'il, më ndej gjithmonë gjithë janë vullnetshëm që me gjithë zgjidhje dhe me promovu sa më mirë. Për fond, praktikisht, pse unë si investitori jashtëm do të me investu Kosovë? Asnjë investitor nuk vjen që na don. Bëni ju si Oda. Domethënë, asnjë investitor nuk vjen në Kosovë për arsye emocionale. Në biznes nuk ka emocione. Domethënë, duhet me analizu se në cilin vend mundesh me bë më lehtë biznes, ku nuk ka barriera, ku është sistemi tatimor i lehtë, thjesht i kuptueshëm edhe ku nuk janë tatime shumë të ngjalta, edhe ku ki çasje më të lehtë në fuqi punëtore. E tash te ne mënyra që ju tërheqim është veçanti gjermand, është për shkak se në Kosovë ne edhe pse themi se ka mungesë të fuqisë së kualifikuar punëtore, prapë këtu kemi fuqi punëtore, që është e gatshme me punu. Nëse kemi konkurse, në rastet dhe të fabrikave që kemi qenë facilitus të investimeve, kemi vrejt që ka pas interesim, kanë pas mundësi me zgjedh, edhe mande i trajnojnë. E në Gjermani është vështirë me gjithë punëtor, qoftë edhe të pa kvalifikum, po edhe në vendet tjera të Evropës është ma shumë, duke shumë ma shtrejt komplet procesi i prodhimit. Tash kjo është një arsye. Arsye tjetër është tri tanë janë me të vërtet entuziasion punëtore, kanë që të ndërlidhjen me vendet evropiane, ne kemi vlera evropiane që cilat i jetojmë, edhe për kompani gjermane është në veçanti atraktive Kosova se këtu flitet gjermanesht. Edhe nuk po flasë vetëm për sektorin e shërbimeve, BPO, ku ju duhet dikur që flitet gjermanesht, po e marrë dhe si shambull që edhe kompanit prodhuse kanë mundësi me gjithë dikon që e ja u theqë prodhimin edhe që flitet gjermanesht, që kupton kulturën e tyre edhe këtu janë disa prej elementeve, më mos harrojmë që në Kosovë nuk është varësisht prej sektorit edhe nuk është që ka shumë barjera, nuk është vështirë me investu, veç du me më përmirësu imazhin edhe me si e sa ma shumë delegacionet që ta shonë realitetin. Gjarja sot në bëhet në Kan Arena, kush mundet me marrë pjesë? A mundet me marrë qytetarë, kush do që ka interes? Për qytetarë, për fatë keqë nuk është e hapën, aty kanë me qenë për fatë sus të institucioneve të Kosovës, për fatë drejtori ATK-s, i doganës, për shkak se të dialog direkt. Për mi analizu dhe të thotë këtu rekomandimet që ndonë 2022-ën, qka ka ndodhë, qka është përmirësu, qka pritët me u përmirësu, edhe këtë dialog është shumë i rëndësishëm. Faleminderit shumë për prezencën dhe për këtë pozitivitet që i dhe këti emisioni. Faleminderit shumë. Faleminderit juve. Faleminderit shumë. Atë shikues të ndëruar, kaq patëm në këtë intervistë, analizuam së bashku me Nora Hasani, drejtoresh ekzekutive në Odën Ekonomike Gjermane në Kosovë, të cilët do të bëjnë sot një raport mbi tentimin apo rritjen e investimeve të jashtme në Kosovë. Mirupafshim.